Ditën e martë në orën 12, Këshilli Bashkiak në Durrës do të mbajë një mbledhje të rallës. Në këtë mbledhje të parë për vitin 2024, pritet të diskutohen pikat e rëndësishme për qytetin. Do të miratohet lista për familjet e nevojë që do të trajtohen me ndihmë ekonomike deri në 6% të fondit të kushtëzuar për blok ndihmën ekonomike, si dhe ato që do të trajtohen me fonde të buxhetit vendor. Gjithashtu do të ketë shqyrtim dhe miratim të projekt vendimit për miratimin e sistemit të pikëzimit për përzjedhjen e familjeve që kërkojnë të përfitojnë nga programet e strehimit social. Në këtë mbledhje do të kaloj në shqyrtim dhe miratimi i projekt vendimit për miratimin e hartës së përgjithshme të plazheve të lejuara, ku do të ushtrohet veprimtaria si stacione plazhi publike për vitin 2024, si dhe plotësimi i saj me elementet e nevojshëm lidhur me standardet e kërkuara nga afatet ligjore në fuqi. Në këtë mbledhje do të ketë diskutime për miratimin e listës së përfituesve nga programi i procesit të rindërtimit në njësitë administrative numër 4 në rrugën Aleksandër Goga, në pallati me numër 120 i dëmtuar nga tërmeti i 26 nëndorit 2019, si dhe të njëjta diskutime për njësitë administrative Sukt, Katundi i Ri, Manës, Ishëm e të tjerë. Një pikë tjetër e rendit të ditës do të jetë ajo për miratimin e ngritjes dhe funksionimit të qendrës komunitare për shëndetin social të integruar për familje në njësinë administrative Sukt nga PNUD dhe Bashkia Durrës. Një tjetër pikë do të jetë ajo për emërtimin e tri objekteve arsimore të reja në njësinë administrative Ishëm dhe në njësinë administrative Manës. Do të ketë shqyrtim për miratimin e listës së 18-10 subjekteve përfituese, të cilët do të përfitojnë masën e grantit të rindërtimit të banesave individuale të dëmtuara nga tërmeti 26 nëndorit 2019. Gjithashtu, pritet të ketë një pikë informimi për këshilltarët për raportim për sezonin turistik të vitit 2023 dhe informim për raport për punën e Këshillit të Bashkisë për 12 mujorin e vitit 2023.